Lidhi bidonën e mi. Boll e shkatërrova unë, s'ka nevojë. Tani për veten time, për asnjë tjetër. Nuk ka gjë që s'e ka kalu robi. It's okay, kam kaluar. Si thaj, s'është fundi i botës. Prandaj ha inat me veten time, se e di që S'është fundi i botës. Jam e fortë. Jam e fortë. Po, fort. Fort je me sa të dush, që që s'ke kalu. Jo, jo atë po. Që ke kalu dhe më të vështira gjona. Absolutisht. Ja, kjo që thjesht diçka. I'll give it you want, you got it, baby, give it to me, I give it to you. I know you Let want. it go. Ke që bën? Nuk, për mua është totally fine. Nuk ka më mendime, let it go, se unë kam, është e ndarë gjëja, është faktike. Edhe po të duash nuk shkon. Janë faktet që jo. Kështu që nuk e kam këtë pikë pyetje. Unë bëj gjërat e mira, ai të bëj vetat, me respekt, një dorë, gjithë të mirat, uroj vetëm lumturi, se cili punë vetë, kaq, është kaq e vështirë të bëhet? Unë s'e shoh. Give it to me, Ja. I give it to you. Ajo gjëja tjetër ishte shumë e vështirë. Edhe kjo e vështirë është, por me këtë radhë, me këtë. Ike ti. S'kam që më më Sa që je për vërtet i bukur kjo gjë. Faleminderit. Partager l'amour s'embrasse, qu'elle soit mienne ou qu'elle soit vôtre. Budallaqe. Valla, Budallaqe. denigrus. Laçk. Ah, pensar. Donde andará? Na, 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 na. E di pse i bën të gjitha ato që bën këto ditë? I do vëmendje. Jo, nuk të vetëm vëmendje, se ai e di që jam vulnerable kur ai bën ato lloj gjëra që bën. Pa, ke me u zbut. Pa. Po unë vetëm me dhëmb kam për të ngrënë. Vetëm me dhëmb kam për të ngrënë. S'ka më. Se ja kam thënë gjërat që është e kotë që vazhdon t'i bëj me ato që kanë dëgju vesh të mi. Po që po thosh të tash. I po çekëm. Po e tjetër, po vjet ma qëndrimi tash, unë që ke thonë, ke thonë të. Si? Ti çka kam thonë? Ku di çka ke thonë tjetër vllai tash? Po me tjetër çka ke thonë? Tjetër ku di jen, ma qëndrim. Gjona ke thonë ti? Zvetje të dri. Ishte Nuk po është, jo, më jo, po nuk është vetëm aty. po Unë kishe kujtoj, në rregull unë ti, kujtoj ditën e fundit që kam dalë nga kjo shtëpi, çka kam fol me ty te ato shkallë.